Mirë vjojmë të qëndrojmë në emisionin Mirë Mëngjes Shqipëri, jemi ende në pjesën e partë të programit të ditës së sotme, do të ndalemi tani në një komunikim me Skype, sigurisht qindra shqiptarë që jetojnë në Michigan, New York, New Jersey, Kanadaja e të tjerë u bën bashkë në Atlantic City për të ndjekur dhe mbështetur kampionin e boksit, Christian Prenga, të cilin e kemi sot në këtë komunikim. Mirë Mëngjes nga Shqipëria. Mirë Mëngjes në Shqipëri. Mirëmëngjes, Kristian, mirë se erdhe dhe shumë urime për fitoren, sigurisht më se e merituar, referuar edhe ndeshjes edhe pamjeve që kemi parë, sigurisht ka qenë një ndeshje dominuar nga ana jote. Si ndjeni pas kësaj fitore? Faleminderit shumë. Ndjehem si fitimtar, shumë mirë. Dhe sigurisht... Po? Ku i bëjë kënër njërzët e mi, ku i bëjë kënër rrëth në vendin tim, normal që të djebë shumë mirë. Me gjitha të, krahës në djeshmëris që t'jebë fitoria, pa diskutim që ka edhe një rëndësi edhe për mbarvajtja në si sportist. Po themi, në qëfar nivelli ju lartëson kjo fitore tashmë për vazhdimin? Po normal se me bëmë me humbë është pak problem se në këta shumë brapa dhe une po... Po ndërtoj një rekord, duhet me ndërtu një rekord për të arritur nivelin për të boksu për kampion bote. Edhe nëse humbet, të këthen brapa. Edhe normal që janë shumë të rëndësishme dhe të. Në fakte, Kristian, nëse referohemi pak kundërshtarit të ndë, ishte Pati Alvin Devi, edhe referuar edhe Pami, edhe duket një sportist gogja i fuqishëm, jo vetëm krasuar me ju, po në krasim, le themi, me atë shka imi mësuar në të shojmë boksierët. Kam përshtypjen ka qenë një ndeshje e vështirë, e mirë studiuar nga krahu juaj, dhe sigurisht e arritur në një fitore. Që mund të themi pikërisht për kundërshtarit? E vështirë së mundë me i thanë se ka qenë e vështirë se shqyqyrë zotit. Shkoj mirë, po kundërshtari nuk ka qenë një kundërshtari me shumë eksperiencë, nuk ka pas professional eksperiencë, po ka pas një eksperiencë për amatorë në ndeshje, dhe gogja i përgatitur ka qenë, unë kam studiu shumë kundërshtari para ndeshjes, normal që çdo boksier studiu në kundërshtari, edhe kam studiu shumë kundërshtari, në kam pas ku i ka... defektet edhe... Me gjitha të keni arritur të arëzoni dy herë nëse referohemi Pavi ose më shumë edhe ka filluar të bëhet nervoz, pra shenja këto jo të mira përsa i përket një boksieri profesionist, apo jo? Po, kjo është kaj qëllimi për të arrit për të bëhë nervoz, po... Unë e kam, nuk është se e kam bëhë vetëm këndesh, e kam bëhë gjitha nëse unë arrita... Ta ulli herë ku ndështarinu nuk ndalohën, pasaj. Edhe... A ju bo nervës, po... Kam i bo. Kristian, me gjitha të krahës, pa tjetër, një sportisti, a ishme te për një boksieri, dhe duhet që të fokusohet në atë qëfar ofron katrori i ringut, duke studuar, duke qënë shumë i kujdeshëm, edhe taktikisht edhe teknikisht kundërshtari dhe me gjithë kështu edhe dopsit. Por nga ana tjetër, për një sportist është shumë rëndësishme dhe supporti që merë nga tifozët apo nga mbështetësit. Si ka qënë sinkronit të dyjave? A keni ndjerë ju përgjësi edhe më të madhe të kësa keni ndjerë brorimat e shqiptarve anë e mban, po themi, duke ju mbështetur? Në thanë drejt, po t'i shofish boksirat ose sportisat tjetë, në pra më rikë nuk është se ju e kanë shumë problemë ata se humbë dhe të përqafon t'i abdorën. Edhe normalisht është sport edhe duhet me pranu humbjen edhe fitorën, po ne jena edhe shqiptarë dhe jena kena dhe një kulturë tjetër edhe tradita tjera edhe në zënë si kvjetë edhe ndjejmë shumë përgjësi edhe kur i shofë gjitha të njerës në duke së kur jam të turpnu gjithë vendin edhe nërmaj që kam përgjësit madhe. Me gjithë dhe komuniteti shqiptarëve në Amerikë, si dhe mos New York, është shumë i madhe, apo jo, shohim që të kanë mbështetur masivisht nëse referohemi pamjeve, apo jo? Me thanë drejtën një vetëm New York, po ka nërë prej... Unë e kam boksu në Kanada për 3 vjetë, edhe ka nërë prej Kanadaje, prej Chicago, prej Detroiti, Kanariket, gjithë hane, ka nërë prej shumë shteteve, edhe... Nuk është, unë kam pas gjithmonë në fakt shtetën e shqiptarëve.
edhe jo, ja kam thënë edhe herë tje, jam mirë njohës edhe nuk fitoj unë aty në ring, fitoj në ata, nuk fitoj unë. Me gjitha të në nëse referohemi pak karierës tënde, edhe nëse referohemi edhe vazhdimësis, qëfar presim prej Kristian Prengës në vazhdim, cilë edhe tjenë synimet e tua dhe sigurisht ndeshet në vazhdim? Po, synimi dihet për me bërë për kampion botë e sa më shpejt, jesë me të zotit dhe ndeshe arradhës dhe jetë me 17, mujnë tjetë e 17 jetër, një rejnë, prapë, për ndërtu rekordin dhe mjë afru sa më shpejtit dhe të botës me bërë neshet madhe. Me gjitha të, kush ishte dueli juaj i arqëm, i radhës? Në 17 jetër? Po, me kë? Do jetë njëtë në arenë ku e bërë ndeshën e fundit. E qartë, ne Kristian të urojmë shumë sukseset sigurisht të në bësh krenar në vazhdim dhe sa më shpejt për kampion bote. Amin të lumë goja, falimderit shumë, zotë ju gjithë dhe zotë ju Shqipërin. Falimderit. Edhe ju të kam përdanë maksimumin dhe e bërë krenar kërë Shqipërin. Falimderit shumë. Falimderit Kristian, falimderit dhe sukseset në vazhdim. Falimderit juve.